Zotit Risha, jeni pjesë e kategorisë profesionistët e lirë. Të lirë. Një betejë gjatë jeni I lirë. Keni qenë Keni qenë dhe këshilltar, por gjithsesi tashmë jeni tek profesionistët e lirë. Tani fillimisht për pak I shpëtuat këtij ligjit, u bë një luftë e gjatë. Si konkretisht ju, si do ju prekte dhe cili është këndvështrimi juaj fillimisht tani personal për këtë ligj dhe më pas do ta diskutojmë dhe me si ka, kur individi që ka një qasje publike apo të paktën ka një zë publik që mirëpritet nga rrethi profesionistëve, jurist apo edhe nga pjesa tjetër e profesionistëve të lirë që nuk janë gjithmonë jurist, po ka dentist, pra iniciativa të ndryshme private, ka përgjegjësi kur shprehet me fjalën e tij në publik, edhe sidomos edhe kur jemi live. Se ka edhe mundësi kur nuk je live që ta korrigjosh veten dhe të kërkosh gazetarit që të lutem ma prik këtë se e thash gabim. Fakti është këtu s'kemi mundësi, jemi live. Fakti është që në momentin që u parashtrua kjo nismë ligjore, pati një mungesë transparencë të theksuar nga Këshilli I Ministrave edhe nga Kuvendi I Shqipërisë. Pse e them? Ndryshoi regjimi fiskal I cili do të hynte në fuqi për zbatim në 1 janar 2024. Po marr rastin e vetes time dhe nuk po bëj krahasim dikë tjetër. Që ta kuptojmë. Unë një biznes I ri, person fizik, profesionist I lirë në fushën e avokatisë dhe të këshillimeve ligjore. Po. E theksoj këtë pse? Do ta them pse. Sepse nëse nuk e thekson shërbime ligjore, bashkia të vendos një kod aktiviteti të ndryshëm, shërbime të ndryshme dhe të arrit taksën vendore po të them me 1/3. Po ka ndodhur mua, po s'ka problem. Që duhet të jemi të saktë, shërbime ligjore. Në atë moment që unë vendosa të hap aktivitetin, më studiova bazën ligjore. Sa kam tatimin e fitimit? Sa do duhet unë apo çdo kush tjetër që hap një aktivitet të tillë të kësaj natyre në fushën e avokatisë, konsulencës, këshillimit, advokimit etj. Të paguaj. Dhe ne e dinim shumë mirë që kishte disa vite dhe kjo normë dhe ky shtrat ligjor do të vazhdonte të ekzistonte deri në 2029. Që shërbimet e kësaj natyre, këta lloj tatim pagusish, profesionistë lirë, jo vetëm të shërbimit ligjor, por edhe shërbimet tjera apo të fushës mjekësisë e kishin zero tatimin. Oh.